Kush e ka vrar Triumfin? Triumfin e ka vrar Armen Berisha, ne kom pa në gazetë që e ka vrar. A së kanë aty, atë natë me ja, të nësit s'ka zinë? Ja, s'ka shonë aty, janë aty kamerat, janë aty. Aty janë vishë të shëthona për me manipulu senet me... Qëfar kamera? Kamerat e objektit, s'fis kasinës, ka pas kamera gjithka. Në do mëjnë me verifiku kush rëhi, kush rëtë dalë, aty do këtë shumë mirë. A një të Armen Berishën? Kom njoftë një për gazetës. Edhe që ka nëjtë me... Se ke njoftë ma herë? Ma herë se kom njoftë, a ju kon e rijën, se kom panë ato. Se kom njoftë. A i ke dhonë ti urdhër Armenit për me vratë Triumfin? Se mi dhonë në urdhën, a ju ushtari jam i sështë. Unë e kom lemru në policia ato. Unë e kom ditë që ato... Nuk jetë më përgjigjë pytje. Për qëfar urdhën e mi dhonë në atina? Me vratë Triumfin. Pse me vratë Triumfin? Ti kalëzë mu? Po, s'kom pasë në arsivje me vratë, për çka? Unë e kom lemru në policia rastin. Ju akuzoni që keni qenë organizatore? Po, akuzoni, kanë thonë këta bosët.